Kam në studio Gresa Krajo, gazetare Euronews Albania. Gresa, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, Ilir. Ju e keni takuar personalisht ish sekretaren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Madeleine Albright. Çfarë ndani nga ky moment? Atëherë, kam pasur fatin që ta takoj zonjën Albright gjatë kohës sa kam punuar për ish presidentën e Kosovës, ati Fete Yahia Aga. Ato dyja kanë qenë mike shumë të afërta me njëra tjetrën dhe kemi taku disa raste të ndryshme. Ajo gjithmonë ka qenë përkrahasje shumë e madhe pavarësisë së Kosovës. Ka qenë dhe njerëzit që kanë shtymë së shumë të përpara procesin e shtetëndërtimit të Kosovës dhe ka qenë shumë afërt me njerëzit në Kosovë. Disa vajza në Kosovë mbajnë emrin e saj Madeleine dhe se cilën herë që e kemi taku, ajo ka pyetur si ka Madeleine atë mia. Dhe të ka qenë shumë afërt me njerëzit e Kosovës. Po qartë, ju e keni takuar atë gjatë periudës që punonit për presidentën. Çfarë keni biseduar me zonjën Albright? Shumicën e kohës ajo ka qenë shqetësuar mbi të drejtat e grave në Kosovë. Dihet edhe ajo thënia e famshme e saj që është në një vend i veçantë në ferë për gratë që nuk i ndihmojnë gratë. Dhe ka qenë shumë shqetësuar për gjendjen e grave në Kosovë dhe ka menduar që të drejtat e tyre janë pikë kthesë transformimit i një shoqërie totale. Do të thotë ka qenë shumë zë i fuqishëm i grave dhe sidomos me zonjën Yahia Aga janë përqendruar më së shumti në viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Po, mos e qartë. Ndërkohë, e cilësuar, si që thamë disa herë, si një prej kontribuesve kryesore të shtetë krijimit të Kosovës. Çfarë do thotë, si e lexojnë ish sekretaren amerikane Madeleine Albright qytetarët e Kosovës? Unë mendoj që humbja e saj ka qenë si një humbje personale për shumë qytetarë të Kosovës, sepse një gjeneratë tërë e lidhë emrin e saj me emrin e lirisë të Kosovës. Dhe të është komplet një gjeneratë kosovare, cila e shef figurën e zonjës Albright si njeriu që e soli liri në Kosovë, për shkak të insistimit të saj dhe trokitjeve të sajat në përgjyrë të gjithë vendeve aliate të NATO-s që të intervenohin në Kosovë në kohën e luftës dhe të ndaloj së pastrimi etnik ndaj shqiptarve që po bëjnë nga forcat sërbë në Kosovë. Po, mëse e qartë. Ndërko, angazhimi i zonjën Albright kove të fundit në Kosovë nuk ka qenë edhe aqë le themi intensiv shkak edhe sëmundja e saj. Cilat do të nënvizonit si veprimet kryesore të kësaj zonje simbol të demokracisë në Kosovë? Atëherë, në vitën 98-99, ajo, shiko, se me që e ka edhe një prapavi për vete ajo ishte qeke, hebreje, mbjetuar, ajo kishte një lidhje të veçantë edhe me Balkanin, një ati saj ka qenë ambasador në Beograd, ambasadori qekis në Beograd, si duket ajo e ka pasur një ndjenjë shumë të madhe ndaj Balkanit, pra ndaj ka qenë edhe që përfshirë. Mu më kujtojtë në përtakime që i kemi zhvilluar me ta, jo gjithmonë ka thënë që nuk kam lënë derë patrokitor që të ndale i spastrimi etnik. E ka shtyrë shumë për para lirinë e Kosovës, lirimin e Kosovës, si dhe pavarësinë e Kosovës. Po, duke sigur kishte pra një loj ndjeshmëriet veçantë kundrejtë popullit të Kosovës. Si shprehej ajo për kosovarët? Ajo i dënë të shumë, gjithmonë ka qenë e habitur me se si kosovarët e kanë ndjenjën e bashkimit dhe dashurin dhe ajat dhe u tyre. Ndë njëherë sot kërë e shohim në të kaluarën, ajo duket se i ka besuar shtetit Kosovës, më shumë se vetë qytetarët e Kosovës, ose vetë leadership i Kosovës. Ka qenë një grua jashtë zakonshme. Edhe pse vdish fatkeqësisht, ajo ka pas një jetë jashtë zakonshme. Qartë, Gresa, dhe fund doja e që të më thonit se si do të mbani mend Madeleine Albright, e cila fatkeqësisht është shuar tashmë. Unë personalisht më kujtohet nga takimi me të që e kam pasur, më shikojnë sy dhe se i kërkova ta bënim një fotografi bashkë dhe më shikojnë sy dhe ta kemi bërgjën e duhur për ndërhyrje në Kosovë. Pra ishte shumë krenare me ndërhyrje në NATO-s në Kosovë dhe nuk i bite pishman për një gjëtë tjilë. Qartë. Gresa, të falenderoj shumë për këtë intervistë. Falenderoj.